Të nderuar televizikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim sot për një çështje që nuk e trajtojmë shpesh, konsiderohet ndoshta edhe pak tabu. Ajo është e ekstremizmit të dhunshëm. Sa shqetësues është ky në Shqipëri e tregon një sondazh i fundit dhe një studim mjaft kompleks i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim dhe me mua në studio është një nga hartueset e këtij studimi dhe sondazhi, ajo është Sara Kelmendi. Përshëndetje Sara, faleminderit që erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sa shqetësues është aktualisht ekstremizmi i dhunshëm në Shqipëri? Që krijojmë dhe për të katërtën herë bëjmë të tita studime. Në fakt, anketimi i kryer në fund të tetorit të vitit 2023 na rikonfirmoi sërish që në fakt është ekstremizmi politik ai që është më shqetësues se sa ai etnik apo fetar. Përkatësisht, kishim 43% të anketuarve të cilët e shohin si shumë shqetësues ekstremizmin politik dhe 16.3% e kampionit në fakt pohon se në zonën ku ata banojnë ka individ ose grupe që nxisin ekstremizëm politik. Dërsa përsa i përket ekstremizmit etnonacionalist, ka një rritjet konsiderueshme krahasuar me vitin 2021 për 10% në numrin e të anketuarve të cilët shprehen se janë të shqetësuar për këtë formë të ekstremizmit, por ndërkohë kur pyeten nëse ka individ ose grupe që e promovojnë këtë formë të ekstremizmit në zonën ku ata banojnë, vetëm 3.5% e tyre pohojnë se ka. E ndajmë dot në ekstremizm dhe ekstremizm të dhunshëm pa çka se kush e përdor dhe kush e nxit? Jo, aktualisht jo nuk mundemi. Ndërkohë që ekstremizmi fetar, që është forma e tretë që ne shqyrtojmë përmes këtij studimi, është shihet pak më me shqetësim se sa i etnik, por sidoqoftë më pak shqetësues se sa ekstremizmi politik. Shihet pra shqetësues vetëm prej 30.6% të anketuarve, ndërkohë që vetëm 6.6% e tyre shprehen se në zonën ku ata banojnë ka individ ose grupe që nxisin këtë formë të ekstremizmit. Tani është perceptim apo ka raste konkrete? Ne në fakt kemi tentuar që të shkojmë për te perceptimeve me këtë studim, duke qenë se është edhe hera e katërt që kemi bërë, jemi mësuar që në Shqipëri të asociojnë shpesh të anketuarit asociojnë shpesh ekstremizmin e dhunshëm vetëm me formën fetare, ndërkohë që pak shumë pak flitet për format jo fetare të tij politike edhe etnonacionalist. Si shfaqet ai politik dhe si shfaqet ai etnonacionalist? Po, në fakt ekstremizmi dhunshëm në vetvete karakterizohet kryesisht nga paparazia, papunësia, ose varfëria e lartë, drejtësia e munguar, cënimet e të drejtave të njeriut, kështrajtimi një grupit të saktuar për shëmbo, ose paftësia një qeverie për t'i garantuar qytetarëve siguri në rast të parë, dhe mëtej dhe shërbime dhe të drejtat e tyre. Kombinimi disa prej këtyre faktorve është ajo që bën që të kryohet një lloj terreni mundësues për hapjen e ideologjive ekstremiste, qofshin të fetare, qofshin jo fetare. Është për hapje ideologjisë apo ka diçka që mund t'ilustrohet, për shembull, me një shembull, ku e shohim një ekstremizëm politik edhe të dhunshëm? Ajo që na rezulton më shpesh vitet e fundit në fakt është se ka një rritje të ndërgjegjësimit të qytetarëve për sa i përket këtyre formave të ekstremizmit jo fetar, dhe shumë nga karakteristikat e ekstremizmit të dhunshëm që unë përmenda janë të reflektuara edhe në Shqipëri, por indikojnë praninë e një forme ekstremizmi anti-institucional, nëse mund ta quaj kështu. Konkretisht ka 46% anketuar që shohin sistemin politik në Shqipëri si të pa drejtë dhe janë dakord se duhet ndryshuar, madje edhe me dhunë po që nevoja. Dhe 46%? 46%. Po, çto të thotë, çfarë sistemi duhet në vënd, për shembull, se nëse unë pretendoj të rrëzoj me dhunë këtë sistem që është, çfarë sjell? Instrumenti ynë për momentin nuk na lejon, nuk na mundëson që të shqyrtojmë më tej se për çfarë ideologjisht është shumë shqetësuese. Po. Sidomos nëse shikojmë edhe se si 41% e të anketuarve besojnë se njerëzit kanë të drejtë të bëjnë vetë gjyqësi në rastin kur u mohojnë të drejtat edhe liritë e tyre nga institucionet shtetërore. Pra, është mosbesim te drejtësia, tek sistemi i drejtësisë. Pikërisht. Dhe ndërkohë për ta krahasuar pak edhe me pjesën e ekstremizmit fetar, vetëm 12% mendojnë se sot në Shqipëri është e vështirë të jesh besimtar praktikant i fesë islame. Do me thëmë, po veçoj këtu vetëm këto tre të dhëna për të ilustruar. Si, në që mënyrë, pëse është e vështirë? Se askush nuk ndalon dikë në Shqipëri që të besoj edhe që do?
apo ta praktikoj? Jo, absolutisht jo, por ka disa nga të anketuarit të cilët perceptojnë disa tendenca diskriminimi të lehta, por vlen për të shtuar që edhe vetë të anketuarit kanë shfaqur disa tendenca diskriminimi, duke qenë se ka pasur shumë prej tyre që asocionin rreth 19% mos gaboj, e asocionin mbajtjen e mjekrës të gjatë dhe të shamis për gratë, e asocionin e shihnin si një shenjë të ekstremizmit të dhunshëm fetar. Tani, unë shoh pas, ose pas krave të mi, që gati 44% të anketuarve në zonën ku ata banojnë, thonë se ka grupe fetare që ofrojnë të mira materiale, ose ekonomike praktikantëve të fesë që ata predikojnë. Tani, është detyrim ky, apo është një lloj bamirësie që ata bëjnë, se është pak delikate çështja? Kjo është gjetje pak ambivalente, sepse kjo gjë mund të referohet fare mirë edhe atyre grupeve fetare ose shoqatave të cilat ndihmojnë besimtarët në rastet e bamirësisë ose siç u pa gjatë kohës së pandemisë ose gjatë tërmetit. Dhe kjo është një lloj asistence që organizatat fetare japin në mënyrë të vazhdueshme për komunitetet fetare. Prandaj, kjo gjetje është pak e vështirë për të interpretuar si shqetësuese, le të themi. Unë personalisht nuk e shikoj si të tillë. Po, s'ka pse të jetë, po, gjithsesi, nëse te kalon, pastaj është edhe çështje, po, krahasuar me 2021-in kur është bërë studimi i fundit me këtë çështje, si kanë ndryshuar perceptimet e shqiptarëve? Përgjithsisht vëren disa përmirësime të lehta në trend nxitjes e ekstremizmit të dhunshëm që ne shqyrtojmë, të cilët janë nxitje socioekonomik, politik dhe ato kulturor. Megjithatë, në 2024-ën raportohet një lloj pranie e shtuar e individëve, grupeve që nxisin ekstremizëm të dhunshëm politik në zonat ku banojnë të anketuarit. Si për shembull, çdo thotë ekstremizëm i dhunshëm politik, se unë nuk e di, e nxit politika që shohin për dhunën që ushtrohet në parlament për shembull, se ka raste dhune aty, apo shkojnë në zonat e tyre dhe si është ky presion politik? Faktorët që çojnë radikalizëm janë të shumtë, prekin një sër aspektesh duke nisur nga plani individual, ku përfshin procese manipulative dhe faktorët psikologjik të cilët mund t'i bëjnë disa individ më të cënueshëm ndaj ekstremizmit të dhunshëm krahasuar me disa të tjerë. Të anketuarit në fakt të cilët raportuan praninë e këtij lloji ekstremizmi politik janë pyetur më tej se çfarë sjellje është konkrete, qëndrimesh apo veprimesh kanë vënë re ata. Dhe sikur se reflektohet edhe nga përgjigjet në tabelë, ka një normalizim të dhunës që është i përbërësuar pak a shumë në stilin e politikë bërjes në Shqipëri. Mua më erdhi mirë në fakt të shihja edhe se si të anketuarit nuk ishin referuar këtu vetëm rastet e dhunës fizike që na shoqëron gjatë kohës së fushatave zgjedhore, por edhe intimidimin ose shëmbërjen e votës, që ata e konsideronin gjithashtu si ekstremizëm të dhunshëm politik. Ishte interesant të vërej se shumica prej të anketuarve në tabelë e asocionin ekstremizmin politik me negative campaigning, që është një lloj fushate negative që bëhet me qëllim cënimin e imazhit të kundërshtarit politik. Pra duke sulmuar kundërshtarin tjetër. Dhe po ta vëmë re gjithë retorika gjatë kohës fushatës është më shumë sulmuese se sa është orientuar drejt qytetarit. Gjithashtu ishte nxitja ose intimidimi votuesve si kategoria e dytë që na doli më shqetësuese në këtë anketim. Ata referonin rastet të ofrimit të mirave materiale, të vendit të punës ose të favoreve të ndryshme në shkëmbim të votës. Pati gjithashtu dhe 22 të anketuar, të cilët kanë referuar specifikisht raste dhune për shkak të bindjeve politike, të cilat ishin më të shpeshta gjatë fushatës zgjedhore dhe këto. Dhe edhe pse më të rralla nuk mungonin as rastet dhunë fizike apo dhunë fizike. Okay. Dhe nuk mungonin gjithashtu dhe rastet ku të anketuarit kishin qenë dëshmitar të... Periudha që ju keni anketuar ka qenë gjatë fushatës elektorale dhe në vitit 2023? Ka qenë vitit tetor 2023. Në fund të tetorit. Në fund të tetorit është bërë anketimi. Pra, nuk kanë qenë fare të ndikuar nga fushata, por këto të gjitha kanë qenë shqetësime që ata me sa duket i kanë bartur në kohë. Si e keni zgjedhur kampionin? Keni shkuar në gjithë Shqipërinë? Si ka funksionuar nga ana praktike anketimi i njerëzve? Janë marrë në telefon? Si funksionon gjë tjetër? Ky është një lloj anketimi kombëtar, i cili bëhet gjithmonë ball për ball, janë intervista të gjata, të strukturuara, të cilat bëhen me individ të zgjedhur rastësisht. Ne kemi zgjedhur një kampion gjithë përfshirës, le të themi, është zhvilluar në 61 bashki të vendit dhe ka dhe një shpërndarje të barazvlerëshme me të gjitha grupet moshore. Totali njerëzve që janë intervistuar? 1600 anketuar. Është ky një kampion që tregon
domethënës. Patjetër, po. Dhe për të mundësuar dhe krahasimin me vitet e tjera, me 2018-ën dhe 2021-ën, kur është përdorur e njëjta metodologji, ne kemi ndjekur sërish të njëjtin lloj kampioni. Nga 2021-ën 2024-ën, po them unë, çfarë ka ndodhur që është përmirësuar disi situata? Ka patur masat marra nga shteti, e kanë lexuar si duhet atë të mëparshmin dhe kanë reaguar? Çfarë ka ndodhur? Çfarë thon anketuesit apo ju si analist, si studiues? Unë kam qenë gjithashtu pjesë e grupit të punës në raportin e studimor të vitit 2021. Përmirësimi ka ardhur gradualisht, duke filluar nga miratimi i strategjisë së parë kombëtare kundër ekstremizmit të dhunshëm në 2015-ën, më tej themelimi i qendrës koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm, e cila është pranë Ministrisë së Brendshme aktualisht, dhe ka patur një rol, kjo e fundit ka patur një rol kyç në koordinimin dhe zhvillimin e kapaciteteve të aktorëve lokal në funksion të perëndalimit të ekstremizmit të dhunshëm. Kanë qenë gjithashtu të shumta dhe përpjekjet e organizatave të shoqërisë civile dhe të donatorëve të huaj, të cilët kanë investuar në këtë fushë në funksion të perëndalimit dhe rehabilitimit të. Është problem, pra duhet flasim me njerëzit, duhet shkojmë, të qartësojmë, të shkojmë në shkolla, të bëjmë fushata, ku duhet ta kap që ta minimizojmë sa mundemi këtë lloj ekstremizmi? Nëse i bëjmë do të ballë duke i sensibilizuar në përshkolla, do thoja që nuk mjafton, sepse përmes ndërgjegjësimit ne mundemi vetëm të rrisim njohuritë e qytetarëve ndaj fenomenit, por për të rritur atë që është qendresa e komunitetit, nevojitet më shumë rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit të nivelit lartë. Duhet t'rregojmë shembuj. Duhet t'rregojmë shembuj. Duhet t'rregojmë më shumë rezultate. Nevojitet gjithashtu e distancimi i politikanëve ndaj gjuhës urrëties dhe realizimi i fushatave zgjedhore ku fokusi duhet të jetë tek qytetarët, pra jo tek cënimi i imazhit kundërshtarëve politikë. Në vende të ndryshme në Evropë, ekstremizmin e lidhin në disa vende me fenë, e cila është e kundërt me atë të atij vendi në shumicë apo në pakicë, apo me ideologjinë si nazizmi dhe këto të ekstremit djathtë. Po te ne bie në sy ekstremizmi politik, e nxit politika në vetvete. Sjellja e politikës, mos kokçarja e politikës në raport me ligjet, çfarë ndodh që ngrihet ky faktori i ekstremizmit politik? Po, siç e përmenda pak më herët, unë nuk jam fan se e përkthimit të termave si far right extremism në literaturën shqiptare, sepse nuk është ajo që po ndodh këtu, sepse vërtet nuk ka parti në spektrin politik të cilat e promovojnë këtë lloj ideologjie, por ndërkohë nga ana tjetër është po aq shqetësuese fakti që në skenën politike nuk promovohet asnjë lloj ideologjie përveç asaj të dhunës, dhe është pikërisht ky normalizimi i dhunës dhe ky përbrendësimi i dhunës që bëhet në politikë bërje, ajo që është më shqetësuese edhe për qytetarët, siç u pa edhe nga anketa. Kishte, siç po e përmendja pak më parë, ishin të shumta dhe rastet që kishin përfunduar deri dhe me kërcënime, me vdekje për shkak të bindjeve politike. Pra, këto ishin raste konkrete të cilët anketuarit ne e kanë besuar ne gjatë punës në terren. Dhe u vure gjithashtu edhe që qytetarët në këtë kategorinë e ekstremizmit politik kishin etiketuar gjithashtu dhe raste të pjesëmarrjes politike të detyruar, që nuk kuptonte këtu pjesëmarrjen në mitingje, në takime elektorale ose antarësimin e detyruar deri diku në parti. Dhe një pjesë më vogël e kampionit e raportonte gjithashtu dhe favoritizimin politik si një lloj forme të ekstremizmit. Ata besonin se të qenurit përkrahës i partisë qeverisëse do të siguronte atyre një vend pune, do përkthejnë mundësi më të mira jetese për qytetarët praktikisht, ose në shpangje gjobash apo favorit të kësaj natyre. Për ta lëm pak politikën dhe për ta rrëtë ekstremizmi fetar, a mund tjetë feja, burim i ekstremizmit, se duke të promovon paqen, se cilin nga besimet të pak të në bazën e ti ka paqen, po si mundet të ne, që jemi dhe një vënd kampion për bashkjetesën fetare, për jetë vërtetës? Zakonisht është pikërisht mungesa e njohurive mbi fen dhe mungesa e mendimit kritik, ajo që çon drejt radikalizimit. Por, feja në vetë vete, sigurisht nuk mund të përbëjë një burim për ekstremizmin, se kurse e thatë dhe ju, është më tepër në Shqipëri që njemi për këtë kulturën e gjatë të bashkjetesës, por edhe për shkak ndoshta të trashëgimisë së kohës tonë ateiste.
që në fakt në gjykimin tim na ka bërë të jemi më pak praktikant dhe më indiferent ndaj praktikave fetare. Po, pikërisht. Edhe studimi në fakt e reflekton këtë gjë. Në një kampion prej 1600 qytetarësh praktikisht, vetëm 81 qytetarë kishin përmendur raste konkrete që ata i kishin cilësuar si ekstremizëm fetar, por edhe ndër këto raste ishin të pakta ato që mund të shuhen tamam si ekstremizëm fetar. Në kategori kryesore përfshiheshin islamofobia e perceptuar, prania dëshmitarëve të Jehovait, apo raste potenciale të manipulimit ideologjik, kishte edhe raste të nënë që ata etiketonin si ekstremizëm fetar mungesën e respektit ndaj besimeve të tjera, apo detyrimin ose shtrëngimin për besimin fetar, gjithmonë brenda komuniteteve të besimtarve. Ndërkohë, siç e thash dhe pak më parë, vlen për të theksuar që edhe nga përgjigjet vërehet një lloj diskriminimi dhe nga vetë anketuarit. Për palën tjetër. Për palën tjetër, gjithmonë. Po pse ndodh kjo? Ka një shpjegimi. Mund t'i analizojmë këtë gjetje si mund të thellohet më tej. Pra ta marrim këtë kampionin dhe ta kuptojmë më qartë se çfarë duan të thonë. Mund bëhet kjo gjë? Mund të bëhet, por në përgjithësi niveli i diskriminimit është gjithmonë indikuar shumë nga faktorë që janë individual më tepër se sa strukturor, prandaj aktualisht ne mund të themi vetëm se cilat janë ato që janë grupet më të diskriminuara sipas anketës. Për shembull, ka një grup të caktuar të diskriminuar që ndjehet dhe duket evidentohet qartë? Po, patjetër. Listën në fakt e kryesonin anëtarët e pakicave etnike apo kombëtare. Por vlen theksohet që këto shifra reflektojnë vetëm ato raste sporadike diskriminimi që të anketuarit na kanë besuar. Nisur nga tabela në slajdin 16, nëse mundemi. Nëse na ndihmon regjia me slajdin 16, do ta kemi më një herë. Vërehet se ka të paktën 30 persona të cilët janë ndier të diskriminuar për shkak të përkatësisë politike që ata kanë, dhe më tej ka edhe 19 persona të cilët janë ndier të diskriminuar për shkak të besimit të tyre fetar. Në 1600 anketuar. Nga 1600. Është numri i konsiderueshëm. Po. Për shkak të besimit fetar, dhe mund ta themi se të cilit besim ishin ata? Jo, faktikisht nuk e përcaktonin. Por nuk kanë munguar as rastet e diskriminimit për shkak të statusit socioekonomik, orientimit seksual apo diskriminimit me bazë gjinore. Gjithashtu vjet e re se gati 39% prej të anketuarve besojnë se ka një komplot të madh për të shpopulluar Shqipërinë dhe për të zëvendësuar popullatën e saj me emigrantë të huaj. Sa e besojnë këtë? 39% e qytetarëve. Gjithashtu dhe 38% e kampionit, pra shifra paka shumë të ngjashme, besonin se shqiptarët nuk duhet të përzihen me raca të tjera. Edhe ky është racizëm, ëh? Patjetër që po. Unë shumë me shqetësim edhe faktin se edhe vetë besimtarët fetar kanë një farë diskriminimi ndaj edhe pse janë besimtarë, praktikantë. Po, ndaj besimtarëve të tjerë, po. Po pse ndodh kjo? Nga se vjen? Se nëse kjo ftohtësia mund vi edhe nga 25, nga gati 40 vjet ateizëm apo laicitet, këtu pse vjen? Pse duhet ndihemi ekstremist dhe të dhunshëm ndaj besimtarit tjetër? Nuk besoj se ndihen të dhunshëm ndaj besimtarit tjetër, thjesht perceptojnë një lloj diskriminimi ose një lloj cënimi që i bëhet vlerave kombëtare ose vlerave ideologjike të islamit me karakteristika shqiptare, le të themi, që mund t'i bëhet nga grupet të tjera të cilat janë besimtar praktikant. Që do të thotë ka ndikim të huaj tek fetë shqiptare, për shembull, mund lind pyetja, nuk e di, e nxjerrin, e tregojnë këtë në përgjigjet e tyre? Po, mund të ketë, dhe ka një përqindje të konsiderueshme për tyre që kanë dhe një lloj frike se mos këto ndikimet e huaja mund të jenë duke tjetërsuar formën e komunitetit tyre fetar siç e njohin ata. Megjithatë, nuk është në vlera shumë shqetësuese, ajsa që ishin krahasimisht rastet e përmendura për ekstremizmin politik. Po ekstremizmi politik është i brendshëm apo ka ndikim të huajse? Për shembull, ne dëgjojmë që ka ndikim rus, ka ndikim serb në vende të caktuara. Këtu te ne është bio shqiptar. Po, është homemade në rastin tonë. Jemi me fatë që nuk kemi ndikimin rusë ose ndikimet të tjera të cilat të kenë formësuar këto ekstremizmi që vërehet. Me gjitha të,
është, sidoqoftë, është ajo ekstremizmi që unë pak më parë referova si ekstremizëm anti-institucional. Dhe kjo është vetëm gjë që mund ta përshkruaj sepse po ta vëmë re edhe faktorët të cilët ndikojnë në këtë matje që ne kemi bërë ekstremizmi të dhunshëm politik, janë të gjithë ato që i referohen më shumë mungesës së shtetit, mungesës së qeverisjes së mirë, pandëshkueshmërisë së elitave politike, përhapjes së nepotizmit, Përballë gjithë këtij perceptimi, a kemi ne, ju i përmendët pak më parë, ato 2-3 institucione të ngritura së fundmi, apo përpjekjes që bëhet me shkollat për të sensibilizuar, po a janë të mjaftueshme këto përpjekje nëpërmjet këtyre institucioneve, apo duhet shpikim diçka tjetër, duhet të kemi një autoritet tjetër që të ulim këtë lloj perceptimi? Nuk mendoj se zgjidhja në raste të tilla është në ngritjen e institucioneve të reja, por më shumë në konsolidimin e koordinimit të aktorëve të cilët janë tashmë të përfshirë në këtë fushë. Dhe deri tani koordinimi ka qenë për hir të vërtetës ka qenë i shkëlqyer, si nga ana e qendrës së koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm, edhe nga ana e ne organizatave të shoqërisë civile, të cilët jemi munduar që ndërhyrjet tona, që kanë qenë me karakter ndërgjegjësues ose për ngritjen e kapaciteteve të aktorëve të vijës së parë që janë punonjësit e vijës së parë si psikologët, mësuesit e të tjerë që janë në vijën e parë të identifikimit të këtyre fenomeneve. Ne jemi përpjekur që të koordinohemi mes nesh me qëllim që të gjitha këto ndërhyrje të mbështesin njëra tjetrën dhe në fund të gjitha këto janë në mbështetje të politikave strategjike institucionale. Tani, unë lexoj që 40.9% besojnë se pandëshkueshmërisë njerëzve me pozita të larta në Shqipëri gjithnjë më shumë po i vjen fundi. Por ka dhe një nën shënim aty poshtë që thotë më të prirur për të qenë dakord me pojimin të anketuarit me nivele të ulta edukimi dhe mbështetje PS. E keni identifikuar që janë mbështetës të PS-s? Po, në bazë të demografisë, në bazë të dhënave demografike që të anketuarit kanë dhënë vetë gjatë intervistimit, ne kemi pyetur. Ata janë vetë deklaruar, le të themi. Pikërisht, pikërisht. Tani, mjafton, çfarë bën konkretisht kjo qendra për koordinimin, koordinon punën tuaj, apo ka program të sajnë kundër ekstremizmit? Ka një strategji ndërsektoriale, në të cilën Po, është drejtori që është pranë Ministrisë së Brendshme. Por unë do të sugjeroja që në ndonjë rast tjetër mundësisht i lejonit edhe atyre hapësirën për ta. Jo, patjetër, po e kam fjalën, e kanë qasjen në mënyrë represive, sepse duke qenë te Ministria e Brendshme marrin pak konotacion në rendi, ligji, zbatimi i ligjit, apo është thjesht edukues, promovues, sensibilizues? Do të cilësoj thjesht një rol koordinues, nuk di të them mëtej nëse janë të ndikuar ose jo, sepse e njëta qendër ka qenë nën strukturën e kryeministrisë, okay, deri përpara një viti. Kështu që... Po ju si shoqëri civile jeni të vetmit apo ka një grup organizatash që merret me... Ka një grup organizatash që është investuar në këtë fushë që prej 2015-s në Mosgaboj. Ne kemi ndihmuar deri tani me mbledhjen e evidencave, siç është edhe ky studim, i cili në strategjinë e fundit ndërsektoriale janë reflektuar aty dhe disa nga gjetjet tona, dhe shpresoj që njëjta gjë të bëhet edhe në këtë rast. Ato që ne kemi ato faktorë që ne kemi vlerësuar si të rëndësishëm për t'u adresuar, për fat të mirë janë përfshirë në strategjinë ndërsektoriale dhe mëtej aktorët e tjerë kanë ngritur punën e tyre mbi këtë gjetje. Sara, ju e njihni mirë fushën, u ngritën gjitha këto probleme dhe këto shqetësime pas 2014-s kur ISIS në Siri dhe në Irak ngriti kalifatin dhe shumë edhe shqiptar nga Shqipëria, mos përmendëm nga Kosova, vajtë. Por më tej u bë kriminalizimi i përfshirjes në konflikte të armatosura jashtë vendit dhe nga aty pati një frenim të gjitha këtyre përpjekjeve ose vetë iniciativave të shqiptarëve. Frenim në dukje apo kalojnë ilegalitet? Ka patur një frenim dhe më pas ne u përballëm me problemin tjetër që ishte ai i riadhësimit dhe rehabilitimit të rikthyerve nga Siria. Mund të rehabilitohen këto të kthyer nga Siria në këndvështrimin tuaj? Kjo është pyetje shumë e mirë, por le të themi që mund të riintegrohen fare lehtë në shoqëri, përsa i përket rehabilitimit, do duhet shumë punë. Sara, unë falenderoj që ishe me mua sot në studio. Shumë faleminderit juve. Folëm për ekstremizmin e dhunshëm, do ju le takim nesër në të njëjtën orë me Express. Bashkë më takofshim.